Zoti Berishën e 25 vjetës dominancë politikë kurba juaj është mjaft interesante. Gjithsesi, a keni menduar gjatë këtyre kohëve, kush nga bashkëpunëtorët tuaj më të ngushtë apo më të afërt që bën të mundur themelimin e EPD-s apo drejtimin e EPD-s ju ka munguar më shumë gjatë këtyre kohëve? Më shumë nga të gjithë, pa diskutim, mungon Azim Hajdari. Çimi në qofë se i kthehesh, që në takim në parë me te. Dhe e vështron njeriu që të binte se është një lider i lindur, ishte Azim Hajdari. Më kanë munguar shumë të tjerë, por lider i lindur si ai, që në momentin kur jam ullë për herë të parë me te, për të diskutuar, për kërkesat, dhe në vazhdim, ai ishte student në vit të tretë, student i cili nuk mund mos ishte lider i asaj lëvizje, po ta njihe, nuk mund mos ishte, i cili kishte dy karakteristika shumë të veçanta, guximin. Por guximtar ka plot. Instinktin e liderit të zhvilluar në shkallën më të paimagjinueshme. E kam pa për herë të parë. Për herë të parë në jetën time. E kam pa me datën 9 dhjetor këtu ku është sot rezidenca midis liceu dhe rezidencë italiane. Hypte mbi shpatullat e shokëve të vet dhe bërtiste poshtë dinastia. Poshtë dinastia, poshtë diktatura. Në energjinë e tij të pashtershme, dhe unë them që ai përveç themelimit edhe lëvizjes ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në të gjithë procesin e përmbysjes diktaturës